Unë jam Gani Arifi. Unë jam Kupjani Moshëm, po nuk jam i lem në Shkup, po jam i lem në Ramali, po jam këtu që ja 80 vjetë. Shkupin e një mirë, sa pisho unë njerëzit këtu, keq janë matrisë une, se unë i kom 85 vjetë. Unë Shkupin e një mirë, edhe senin e të këshia që kemi kalu, edhe ato i një mirë, shumë mirë, se kur kënojshin Makedonët në për shkolla edhe në për asit, neve në thëshin viste muslimani gubitese. O, edhe na kimi nejë si rrugash kimi konën, në të dumohon matë moshmën ko. Edhe kur erë dhe e qetra ko, edhe atëherë që kanë trektu qashtu. Po shqyqyr për Zotit, që në i qoj neve komandantin Ali Ahmetin edhe shkeq shok, Zotit i Bekov. Nderuar vlezër, por është edhe vëndi që të thuët edhe prinder, sepse këtu pjesa dërmuse jeni të shtyrë në mosh pak ma shumë se unë. Dhe doja të ju përshëndes të gjithë juve. Në vazhdimësi i kom porositur materit, kujdes dhe me shumë kujdes dhe gjoni ma të vjetrit, dhe gjoni pleqt, sepse filozofia jonë, universiteti jonë, shkolla jonë e vetme ka qënë se pleqt kanë ruajtur kujtesën historiket kombit tonë dhe jo rastësisht e thëna e popullit tonë është më jep mënd të plakut dhe guximin e të riut. Kjo ka qenë porosia ime për ata më të ri se sa unë. Pushtus të ndryshum, historikisht, para në kanë nda e në kanë përqa, tani kanë sundu. Ne shqiptarët akoma kemi nevoj që të jemi sa më bashk. Ne shqiptarët kemi shumë arsye të forta, që të thirrim njerëzit në veprim e pun të përbashkëta, sepse kemi edhe shumë për të bë. Vërtet, jenë bërë punë që mbeten pasuri e begati për gjithë shqiptarët në Maqedoni. Universitete, spitale, infrastruktur, pa gjakun tonë nuk shlirohet e Kosova, pa gjakun tonë nuk ndryshohet e statusi politik dhe juridik në këtë vënd, që është vëndi ynë. Për të parë, se që ka kemi bërë deri mësot dhe për vlerësu me zemër dhe drejt, duhet të shohish si ke qenë dje. Dje ke qenë i burgosur në i sakatosur, dje ke qenë me mure të rënuara, e pa shkollat të ndërtuara, një universitet me gjak të filluar në përpodrume duke qëndruar dhe sot palate janë ndërtuar nga ma të bukrat që vetë Evropa i ka shpërblyer e i ka vlerësuar si që janë Universiteti i Tetovës dhe sot pa e marrë vesht dhe pa u bas një zhurm hapet Universiteti i dytë mu në Shkup. Dhe kjo është e arritura ma e madhe.